Do të vazhdojmë mësimin që kemi për sot, siç lexuam bashk nga Isaia kapitulli 40, edhe vargu jon ku neve do të mbështesim edhe mësimin tonë është pikërisht vargu 30. Është e rëndësishme për ne të kujtojmë që bota ku neve jemi nuk ka nevojë vetëm për si thuash për prezencë fizike ose marrëdhënie ose dhe për forcë fizike, por gjithashtu dhe për forcë shpirtërore. Të besosh që Zoti të jep forcë, edhe fizike. Por ajo çfarë është më e rëndësishmja është që të kuptojmë që Perëndia na jep forcë shpirtërore. Ajo është më e domosdoshme në marrëdhënien tonë me Zotin. Perëndia na kërkon që ndërsa neve të vazhdojmë të jetojmë jetën tonë, na kërkon edhe gjithashtu që të fokusohemi në mbretërinë e tij. Si në një moment, ndërsa ai po mësonte dishepujt e tij, tek Mateu kapitulli 6 vargu 33 thotë: kërkoni më përpara mbretërinë e Perëndisë dhe drejtësinë e tij dhe të gjitha këto gjëra do t'ju shtohen. Ky varg është një nga vargjet më të qarta të mundshme në Bibël. Është shumë e thjeshtë, kërkon mbretërinë e Perëndisë. Edhe çdo gjë tjetër do të jepet si shtesë. Por ne shpesh është një nga vargjet që është lënë pas dorë nga të gjithë secili prej nesh, sepse shumë prej nesh nxiten ose ndikohen nga jeta e përditshme dhe fokusohen tek ato që neve e quajmë jetë të mirë. Ndërsa Perëndia është duke kërkuar njerëz për zemrat e të cilëve janë të zhytura në mbretërinë e tij. Nuk është gabim të fokusohesh edhe tek, si thua, tek jeta jonë fizike, por Perëndia kërkon zemra, njerëz pra që kanë zemrën plotësisht tek Perëndia. Ata që me të vërtet kërkojnë dhe gjejnë mbretërinë e Perëndisë. Pra mbretëria e Perëndisë është një qasje për të gjithë pasuritë dhe burimet e saj. Tani pse përpiqemi ne të mbledhim vetë nevojat e jetës kur bollaku i mbretërisë së Perëndisë është i disponueshëm lirisht? Sepse neve si njerëz nuk e di, po duket na pëlqen çik më shumë ti kemi gjërat nën kontroll, do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Pra njerëzit e përkushtuar ndaj Perëndisë nuk jetojnë thjesht për të siguruar jetesën. Po ta vesh re, neve më shumë fokusohemi tek pjesa e parë, të sigurojmë jetesën. Po të pyesësh të gjithë njerëzit cili është qëllimi i jetës tënde, pikërisht të gjërë, të punoj, të siguroj një rrogë të mirë, kem një shtëpi të mirë, të kem një makinë të mirë, se këto janë kushtet tani, kem këtë, kem atë, të siguroj të afërmën e fëmijëve të mi, edhe kaq. Por duhet gjithashtu që të fokusohemi, edhe është e vërteta e hidhur që ne fokusohemi shumë pak tek mbretëria e Perëndisë. Ata njerëz pra që fokusohen tek mbretëria e Perëndisë, jetojnë pikërisht për qëllimet e Perëndisë. Nuk jetojnë, nuk punojnë vetëm për një pagë, plotësojnë ditët e punës edhe të marrë rrogën. Por ato punojnë duke patur parasysh mbretërinë. Ata nuk i kalojnë ditët duke u përpjekur me ankth për të përmbushur nevojat e tyre. Shpesh herë neve themi, s'kemi lek për këtë, s'kemi lek për këtë, s'na dalin kjo, s'na del ajo. Por ne duhet të fokusohemi që të ecim përpara në ndjekje të mbretërisë, në ndjekje të Perëndisë, duke besuar se nevojat e tyre ose duke besuar që nevojat tona janë siguruara si qytetar të mbretërisë dhe fëmijë të Perëndisë. Kuptojmë dhe të dimë se këto bekime janë tashmë tona. Ne nëse pari duhet kërkojmë mbretërinë e Perëndisë. Jeta jonë nuk ka të bëjë me përfitime egoiste, por me shfrytëzimin e çdo mundësie për të sjellë të tjerat tek mbretëria e Perëndisë. Edhe duke u fokusuar pikërisht te këto gjëra, neve kemi mundësinë që të jemi më larg pamës. Perëndia
E nis këtë kapitull tek Isaia thot ngushëlloni popullin tim, thot Perëndia juaj. I flisni zemrës e Jeruzalemit dhe shpallni që koha e tij e luftës ka mbaruar. Vargu 3 thot, zëri i dikujt që vërtet në shkretëtir, shtroni udhën e Zotit, hapni në shkretëtir një rrugë për Perëndin tonë. Ky varg flet pikërisht për Gjon Pagzor. Gjon Pagzori përgatiti rrugën ose përgatiti njerëzit për Jezusin. Dhe Jezusi erdhi. Ne një nga gjërat tona që neve duhet kuptojmë se ne secili prej nesh ndihet i lodhur, i raskapitur, kemi dhe probleme shëndetësore. Në ato momente mund të ndjejmë që edhe nuk kemi fuqi, jemi të pa fuqishëm, të pa dobishëm. Nuk kemi fuqi për të vrapuar, nuk kemi fuqi për të ecur, nuk kemi fuqi për të vazhduar përpara. Nuk kemi as fuqi që bëjmë, se ndonjëherë neve themi që ne mund të ndihemi mirë fizikisht, por nëse nuk ndihemi të motivuar, edhe trupi ynë kutet. E keni vënë re këtë? Një ilustrim interesant i këto garat e vrapimit ose çdo lloj konkurimi, le të themi. Është edhe kjo vrapimi i maratonës që është 45 kilometër, më falni, 42. Kur ai vrapuesit janë ose ai që është i pari ka bërë 35 kilometra dhe ka edhe si bie. Edhe 7 të tjera që të bëj 42, po në ato momente ka më të lem, lodhe. Por e keni vënë re që edhe ajo bërtitmëja, edhe entuziazmi i publikut që është në ato momente, njeriu merr forcë, merr një lloj fuqie të re, merr një lloj force të re dhe vazhdon garë. Kështu është edhe me ne. Vargu 31 të kapitullit 40 thot, por ata që shpresojnë te Zoti. Zoti në këto momente ne mund ta shikojmë si ai tifozi ynë më besnik, në momentet më të vështira, në momente kur njerëzit na kanë braktisur, në momente kur neve mund mendojmë që nuk kemi asnjë në veten tonë. Është shumë e vështirë në këto momente. Mund të ndihesh sikur ti çfarë kuptimi ka. Kur shikon këto gjëra, është pikërisht ky varg, që thotë, por ata që shpresojnë te Zoti fitojnë forca të reja. Unë nuk e di si dije këto forcat e reja, por di këtë gjë që Zoti është gjithmonë besnik dhe i plotson nevojat tona. Ashtu siç Jezusi na kujtoi te kapitulli 6 vargu 33 dhe që thotë kërkoni më përpara mbretërinë e Perëndisë dhe çdo gjë tjetër do të jepet si shtesë. Për gjithë secilin prej nesh, ne duhet të kërkojmë mbretërinë e Perëndisë personalisht, të jemi të gjithë përfshirë tek ajo pjesë, dhe të tjera do t'jepen si shtesë. Është bekim shumë i madh kur ke vllazëri të krishterë që adhurojnë Perëndin, lavdërojnë Zotin, i bindën Zotit, kërkojnë Perëndin në jetën e tyre çdo ditë. Aq sa kolektive mund të jetë, është e nevojshme edhe personal. Cili prej nesh i nevojitet që të kërkojmë më përpara mbretërinë e Perëndisë, që të shpresojmë tek Perëndia, që të shpresojmë që në momente kur neve nuk kemi fuqi të shpresojmë që Zoti do na japi. Është një shpresë aktive, është diçka që neve presim me besim se ai do të veprojë. Është një të kalit në durim që mos nxitojmë në Zotin, mos u dorëzo përpara kohë, thot Perëndia. Për aq kohë sa ti je gjallë, për aq kohë sa ti ke frymë, për aq kohë sa ti ecën, për aq kohë sa ti lëviz, ti ke akoma kohë, ti je akoma në kohë. Mos u shpërqendro nga zërat e tjera. Ne shpesh dështojmë, jo sepse Zoti nuk vepron, por sepse nuk presim mjaftueshëm
gjatë për të parë veprën e tij. E kemi vënë re që shumë njerëz kur nisin diçka të re për 2 muaj, 3 muajt e parë, e shkëputen dhe në momentin që shikojnë vështirësi, probleme, thënë, nuk ecësh. Ikim, largo. Por Zoti thot, mos u dorëzo sepse do të rifitosh forcën. Fjala rifitoj do të thotë të ndryshosh forcën, nuk është forcë e riparuar, por është forcë e re nga Zoti. E 2 Korintasve kapitulli 12 vargu 9 thotë, fuqia ime shfaqet plotësisht në dobësi. Atëherë kur neve ndjejmë veten të dobët, atëherë kur neve nuk kemi më fuqi, atëherë hyn në fuqi ose në, si thua, në punë, le të themi, fjala e Perëndis, sepse kur fjala e Perëndis vepron në ato momente kur neve jemi të dobët, neve jemi e ndjejmë veten tonë të pafuqishëm, atëherë ne nuk kemi dhënë që të mburrem shiko çfarë bëron. Por është Perëndia ai që ka vepruar, ai që të ka ndihmuar, ai që të ka ndryshuar. Tu thuhet dhe shpreha tjetër, do të ngrihesh me krah si shqiponja. Shqiponja përdor erat e stuhisë për të ngritur më lart. Nuk ikën nga fortuna, ajo ngjitet mbi të. Nga ana shpirtërore, problemet nuk janë për të na shkatërruar. Prapë se kuptojmë këtë, se kur jemi në vështirësi, nuk ka kuptim kjo fjalë. Po për të na ngritur në një nivel të ri besimi. E di ku është problemi jon, kryesor është sepse neve fokusohemi vetëm për këtë jetë, për të mbijetuar, për të siguruar anë materiale këtu. Edhe kur kjo gjë duket jashtë orbitës tonë, atëherë neve pikërisht si këto themi që siç është dhe ky mësimi që të rritet niveli ynë i besimit, të rritet besimi ynë tek Perëndia. Ne themi, po mirë, unë rritur e kam besimin, unë i besoj Zotit. Por atë nuk i vendosim ne, vendos Perëndia që ne kemi nevojë apo jo. Një shembull biblik ne mund sjellim Jozefin, stuhia e tradhtisë, që vëllezërit e tij e tradhtuan, e shitën, megjithatë neve shikojmë që në burg ai u ngrit në fronin e Egjiptit, që na burgu, edhe u bë, le të themi, mbas faraonit nuk kishte njëri tjetër përveç Jozefit që jepte urdhra. Edhe Jozefi i përgjigjej vetëm faraonit. Çdo njeri tjetër, çdo drejtues tjetër në të gjithë kombin e Egjiptit në atë kohë ishte nën urdhrat e Jozefit, përveç se faraoni. Faraoni ishte në pushime, se gjitha vendimet i merrte Jozefi. Nëse ishte diçka përtej kompetencave të tij, ishte në momentin kur familja e Jozefit erdhi në Egjipt. Vetëm në ato momente, sepse ata ishte dhe çështje besimi që për ata të dy kombet e konsideronin njëri tjetrin si papastër. Edhe nuk e lejonte besimi i tyre. Ata besonin në idhujtari në Zot, kurse izraelitët besonin tek Zoti i vërtet. Që shkruhet në Bibël, vetëm për këtë rast ai i kërkon leje faraonit. Për asnjë gjë tjetër, madje edhe kur erdhën vëllezërit e tij që për të blerë grur, për të blerë ushqime, për këtë shitje, për marrëdhënie tregtare me çdo lloj kombi të mundshëm, ishte nën urdhrat e Jozefit. Si të marrim një mësim është që mos të mundohemi që mos të shikojmë stuhit si shkatërim, por si një mundësi për të ngritur lart, që Zoti përdor, si një mundësi që ne të ngrihemi lart, që Zoti e përdor për ne. Një shprehje tjetër do të vrapojnë pa u lodhur dhe ecin pa u lodhur, është pjesa tjetër e vargut 31, po të shikojmë. Pietri, në ditën e rreshajeve, po ta shikojmë tek Veprat e Apostujve, një njeri i friksuar më parë, madje nëse ju kujtohet, Pietri ishte aq frikacak u tregua, sa në momentin që Jezusi u kryqëzua, mase neve do të ishim gjithë si Pietri, kur
por ai i premtoi Jezusit dhe i tha, shiko, tha, unë do të qëndroj me ty, edhe sikur të shkoj drejt vdekjes, unë me ty jam, nuk të mohoj asnjëherë. Dhe Jezusi tha, ti të më mohosh 3 herë, përpara se të këndoj gjej. Edhe Pietri i bëri këtë. Por imagjino, Zoti nuk hoqi dorë prej tij. Imagjino ky Pietër i friksuar, tani po predikon tek dita rreshtate tek Veprat e Apostujve, kapitulli 2, predikonte me guxim dhe 3000 vet, imagjinon do 3000 vet. U pagëzuan në një ditë të vet. Predikuesi më i mirë i mundshëm, edhe kishat e mëdha që janë në Amerikë që njohim neve, nuk besoj që nuk ka arritur një predikues i vetëm që ti preki zemrat e tyre që ata të pranojnë të pagëzohen. Por ishte fuqia, sigurisht që ishte fuqia e fjalës së Perëndisë që preku zemrat e tyre. Ne duhet kuptojmë kur Zoti është burimi i forcës sonë, edhe ngarkesat e mëdha nuk na thye. Ka një fjalë bukur që mund të themi në momente qetësie, siç jemi në këto momente. Por në momentet tona të vështira, ne mund bjem në to. Ne mund të, edhe për një moment mund të mohojmë si Pietër, por ne duhet gjejmë forcë që të kthehemi tek Perëndia. Nuk do të lodhen, ecja një rutinë e përditshme në jetën tonë. Lutja, leximi i Biblës, puna me integritet, dashuria për familje. Një shembull tjetër biblik është që Enoku eci me Perëndin, Zanafilla 5:24, jo vetëm për një ditë, por për vite. Dhe ai s'u gjend më, sepse Zoti e mori me vet. Zoti na jep neve forcë, jo vetëm në momentet e jashtëzakonshme, por edhe për udhëtimin e gjatë të jetës. Isaia 40:31 nuk është vetë thjesht një, si thua, le të themi një poezi ose një citim inkurajimi, por është një kontratë hyjnore, sepse thot ai që shpreson tek Perëndia. Se kështu e fillon. Të rinjt, pse përmend vargu 30 të rinjt, dhe thot mundohen dhe lodhen. Në rini njerëzit arrin kulmin e tyre të fuqisë. Po të shikojmë edhe për ushtarë, edhe për luftra, ushtarët merren nga 19 vjeç ose 18, po fillon trajnimi, po arritet 35 vjeç, pastaj fillon edhe futesh në pension. E njëjta gjë edhe për futbollista. Janë të rrallë ata që luajnë me 40 vjeç, por luajnë me momente të shkurtra në futboll. Pra nuk luajnë për gjithë lojën. Të rinj që kanë kulmin e fuqisë së tyre, Perëndia thot mundohen dhe lodhen. Të rinj të zgjedhur me siguri pengohen dhe rrezohen. Por kjo nuk është e vërtetë dhe nuk aplikohet të Perëndia tek njerëzit. Por ata thot që shpresojnë te Zoti, i kthemi përsëri vargut, por ata që shpresojnë te Zoti fitojnë forcë të reja. Nuk të riparohet forca që ti ke, por ti fuqizohesh. Të brendshme që ne mund bëjmë. A je duke pritur tek Zoti apo duke u mbështetur në vetvete? Apo shikon stuhin si fundin, se mund të jesh në një moment kritik të jetës dhe thua, nuk mund. Apo po shikon si një mundësi për të ngritur akoma më lart. Zoti nuk premton se nuk do të lodhe me kurrë. Nuk gjendet në asnjë pjesë të Biblës. Por premton se nuk do të mbarohej me kurrë. Por premton se nuk do të na braktisë. Ai do të na jap forcë për të fluturuar kur duhet të ngrihesh, për të vrapuar kur do të shtyhesh dhe për të ecur kur thjesht duhet vazhdosh. Thirrje për gjithë secilin prej nesh që të vinë përpara Zotit. Sot sill përpara Zotit gjithë lodhjen tënde, gjithë mundin tënd. Zot, dua të pres tek ti, dua forcën tënde. Dua të ngrihem si shqiponja. Edhe Jezusi të njëjtën gjë përmend dhe thot tek Mateu kapitulli 11, thot e jani ju të lodhur o ju të raskapitur. E jani tek unë dhe do të gjeni preje.